Zoti Berisha, dhe një pyetje. Si e ka pritur Partia Demokratike ftesën e presidentit amerikan Donald Trump për Edi Ramën si kryeministër i Shqipërisë për të qenë anëtar themelues i Bordit të Paqes për Gazën? Dhe si do të votojë Partia Demokratike në parlament, për shkak se marrëveshja, ftesa do të shkojë në parlament për votim? Së pari, me aq sa di unë, se ç'është e vërteta, do thënë, çfarë di, di nga mediat, nuk jam, dhe ndonjëherë të mediave janë të sakta, po edhe mund të jenë të përafërta. Ftesa për bordin e madh të paqes, se ka dy borde, e keni, do në shkuptu, njërin e kam lexuar disa herë, njëri është me, janë dy biles, njëri është ekzekutiv, tjetri është bordi këshillues, që është për autoritetin e Gazës. Bordi i paqes, si me sa di unë, janë shpërnda ftesa për shumë e shumë vende. Pra, presidenti Trump aty ka ftuar vendet. Ka ftuar vendet. Në Shqipëri, shefi i ekzekutivit nuk është presidenti, është ceremonial presidenti. Ceremonial. Kështu që ftesa në këtë rast, sepse ka probleme ekzekutive, i takon kryetarit të qeverisë. Kjo është komenti im. Nuk kam asnjë lloj komenti tjetër dhe kjo ju mund të mendoni se kjo forcon apo pozicionin ndërkombëtar të Edi Ramës apo në Shqipëri, absolutisht jo. Çfarë do ftese që të marrë, Edi Rama mbetet një narko-diktator. Por natyrisht është njeriu që përfaqëson Shqipërinë. Sa të jetë aty, ftesat për Shqipërinë do t'i marrë ai. Kaq. Do të votoni pro? Unë nuk di një radhë parë se kjo shtrohet në parlamente. Nuk kam s'kam dëgjuar ndonjëherë që kjo shtrohet në parlament. Është marrëveshje ndërkombëtare. Nuk di të shtrohet në parlament, nuk them. Pra, edhe e para, e dyta, e vërteta është, të jemi sinqert. Ka disa opsione. Një mendim është se këtu duhet zëvendësohet Organizata e Kombeve të Bashkuara. Një vendim tjetër, unë mendova në fillim, po nuk ishte mbase i pasakt, është një lloj koalicioni willing, që u kriju në rastin e Irakut, në qoftë se u kujtohet, me qenë se shumë vende e kundërshtuan angazhimin në Irak, atër qeveria Shteteve të Bashkuara krijoi atë që u quajt koalicion willing, koalicioni i vullnetit, ku edhe ne morëm pjesë dhe unë kam shkuar si kryeministër në Mosul për të takuar, nuk u kërkuan fonde, u kërkuan forca ushtarake dhe ne çuam simbolikisht. Pra, unë po e ndjek këto zhvillime, një gjë është këtu që duhet ta pohojmë. Paqa në Gaza ishte në vlerësimin tim dhe çdo njeriu një arritje e jashtëzakonshme. Paqa në Gaza, se ishte shumë situatë e vështirë. Ju e keni parasysh aty, do më thënë, vrasjet shtoheshin ditë për ditë dhe ajo është ndërpre. Tani, presidenti Trump njëherë shpalli planin 22 pikash, të cilin e ka të miratuar në OKB. Plani i presidentit për Gazën ka marrë mbështetjen e Këshillit të Sigurimit. Në këtë kontekst, baza ligjore ndërkombëtare ekziston. Sa është përputhur me rezolutën e Këshillit të Sigurimit, unë këtë nuk mund ta, është çështje që ndërkombëtare. Zoti Berisha, për ta vijuar pyetjen e kolegut, në kohën që ne po flasim, qeveria e ka miratuar aderimin e Shqipërisë në bordin e paqes për Gazën, ndërsa sipas burimeve pritet që ditën e nesërme të mblidhet kuvendi për të kaluar, po themi, këtë marrëveshje. Cili do të jetë qëndrimi i Partisë Demokratike, sepse nëse do të mblidhet nesër? Nuk kam për këtë. Do të shoh. Unë po informohem nga ju. Parimisht, si duhet jetë vota e opozitës? Tani, parimisht, Ne mbështesim plotësisht përpjekjen dhe vlerësojmë lart përpjekjen për paqe në Gaza. Planin për paqe të presidentit Trump. Nuk di se cilat janë asgjë tjetër më shumë se kaq. Sepse, siç e dini vetë, të dhanat janë të ndryshme. Ndaj dhe kjo urgjencë ka për qëllim se unë shoh nuk shoh një urgjencë kë. Qoftë se e bën me urgjencë dhe ta bëj. Po është tjetër, ti është dakord dhe tjetër ta bësh me urgjencë. Asgjë nuk e shpëton. Asnjë bord, asnjë vizitë, asnjë takim nuk e shpëton nga verdikti i datës 24, sepse ai këtë urgjencë e lidh me protestën. Me datën 24 janar, Tirana dhe Shqipëria do të jetë e tëra në rrugë kundër kryeministrit më të urryer të kohrave pas Enver Hoxhës deri sot. Zoti Berisha, dhe një pyetje të fundit, se u zgjat shumë, por a keni një koment në lidhje me deklaratat e kryeministrit për që në tavolinë të jetë edhe mbyllja e radio televizionit shqiptar duke kritikuar menaxhimin? Pra keni ju një koment në lidhje me radio televizionin shqiptar dhe kërcënimet që ka bërë zoti Rama? Kërkesa e tij për të mbyllë televizorin shqiptar nuk ka diskutim që është një kërkesë me të cilin kërkon të nxjerrë të vjedhë ndonjë gjë dhe të ndajë fitimet me ndonjë mik të tij që don t'ia japë. Nuk mund të them se nuk mund të them se ka hallin tek censura, masi për kështu ai censurën e ka omniprezente pothuaj. Nuk dalloj unë asgjë midis Top tunelit, Top tunelit dhe ETSH-së. Nuk ka, nuk shoh ndonjë dallim. Ndaj dhe këtu kemi të bëjmë punë pazaresh që ai është i pangopur. Është i pangopur. Nuk mund të them se është punë censure. Jo, se ai censurën e ka, kudo. A e patë ju? Fal toka, fal ndërtesa, fal këto, fal ato, i fut në sqetull, u jep hotele, u jep gjëra, kështu që nuk është, këtë qëllimi është i ka bë një pazar me ndonjë të vetin edhe do ja jap atij për nda pare me te. Faleminderit.